Ishte një seancë asistence që ambasada e Shtetit të Bashkuar na dha në kuadrin e përgatitjes akteve për zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. Po pse komisioni juaj do t'i përgatisë? Është caktuar nga kuvendi që një strukturë e kuvendit bashkë me përfaqësues nga komisioni përgatisin aktet. Brenda 2 muajsh ne duhet të përfundojmë. Po qeveria ka të bëjë këtë? Jo, nuk ka të bëjë. Isha në një takim pune ku shkëmbyem mendime për përvojat amerikane në mënyrë të veçantë për gjithë procesin e verifikimit të aplikantëve për vende pune me karakter sensitiv. Vende pune me karakter sensitiv. Do me thënë vende pune me ndjeshmëri apo me përgjegjësi e tjere tjere. Do me thënë një njëri që aplikon në një vend pune me ndjeshmëri të veçantë, me përgjegjësi të veçantë, ka nevojë për të verifikuar në një mënyrë të veçantë. Me që jemi në kuadër të ligjit të dekriminalizimit, me qënëse jemi në kuadër të procesit të aplikimit ligjit të dekriminalizimit, po përpiqemi të mësojmë nga përvoja më e mirë për të bërë atë standard.